siguria e njerëzve është qëllimi më i rëndësishëm i një shteti. Në shekullin e 17, filozofi Thomas Hobbes vuri re se forca shtytëse e njerëzve në formimin e komuniteteve dhe të qeverive ishte nevoja për të mbrojtur, duke mbrojtur njëri tjetrin. Pak të mbrojtje, shkruajti filozofi i famshëm, jeta është e vetmuar, e varfër, e frikshme, e egër dhe e shkurtër. Pa shkuar më thellë në filozofinë e diskutueshme dhe shumë diskutuar të Hobbesit, askush që atëherë 300 vjet më parë nuk e diskuton principin themelor se pa sigurinë s'mund të ketë asnjë qetësi në jetën e njerëzve. Siguria është baza e funksionimit të çdo shoqërie njerëzore. Siguria është po ashtu gur themeli në zhvillimin e të gjitha aspekteve tjera të jetës qytetëruar: shëndetësisë, edukimit, punësimit, kulturës. Të tëra këto aspekte lidhen me detyrimin moral të çdo qeverie moderne për të garantuar sigurinë shoqërore e individuale dhe, në anë tjetër, ndihmojnë në mënyrë të pazëvendësueshme në parandalimin e krimit. Prandaj, në luftën me krimin, shkaqet e krimit janë po aq të rëndësishme në syrin e një qeverie moderne sa ç'është edhe vetë krimi. Në Shqipëri po ndodh sot diçka alarmante. Mjafton të hapësh çdo ditë televizorin e gazetat për të parë e lexuar se krimi po kthehet me prepotencë të frikshme në një makth shoqërore individual për qytetarët e Shqipërisë. Edhe shifra që do të paraqesim këtu për opinionin publik e shprehin pa asnjë ekuivok ngritjen e përditshme të nivelit krimit. Vrasjet, shpërthimet me eksploziv, grabitjet me armë dorë, vjedhjet e pasurisë qytetarëve janë kthyer në lajme që faktikisht s'përbëjnë më asnjë lajm. Trafiqet dhe kontrabanda gjithfarëse po marrin përmasa të reja, duke thyer çdo ekuilibër në fushën e betejës me krimin. Krimi po e mbyt Shqipërinë dita ditës. Pas shifrave dhe grafikëve në rritje të të gjitha formave të kriminalitetit, qëndron një shoqëri e kërcënuar për ditë në sigurinë e saj dhe e mohuar dita ditës nga mundësia për punësim, për edukim të vërtet, për shërbim shëndetësor normal, për një jetë kulturore reale. Shifrat flasin në mënyrë të mbledhur atë që të gjithë e shohim çik pas çike, ditë pas dite. Shteti e ka humbur betejën me krimin, sepse jo vetëm policia ka rënë moralisht e profesionalisht, po edhe jeta shoqërore po degradon vijimësisht prej papunësisë dhe degradimit të gjitha shërbimeve publike. Në një vend me 1 milion papunë, ku policia e shtetit trajtohet si zyrë për të punësuar shërbëtor të partive të qeverisë, kushërinj apo miq krajnor, dhe ende më keq, njerëz me precedent penal për fushatë elektorale, nuk ka se si krimi mos e vërë poshtë shtetin. Riorganizimi rrënjësor i policisë shtetit dhe i të gjitha forcave tjera të sigurisë së pasurisë publike mbi bazën një reforme shumë planshe është sot një emergjencë kombëtare. Kjo e bën detyrim prioritar tonin projektimin pa humbur kohë të kësaj reforme deri në detaje, si pjesë e programit ton për një rilindje shqiptare. Në një vend ku plaga e thellë e papunësisë rinore, ku rrohet me recetën shkatruse të shqyrjes dyert të universiteteve dhe hapjen pas një karar të fabrikave diplomave fiktive që quhen rëndom universitete private, nuk ka se si krimi të mos shtoj rrahët e veta me të rinj të çoroditur
që kanë humbur pikat e referimit moral, ligjor dhe komunitar. Në kushtet e sotme sociale, papunësia rinore ka vetëm gjasë që të shtohet, duke e zgjeruar boshllëkun moral, edukativ dhe kulturor, ku krimi gjen forcat e vetat freskta për të shtuar fuqinë e tij goditëse. Kjo perspektivë rënqese na imponon domosdoshmërinë e një tjetër reforme të thellë, asaj të edukimit, e cila është më shumë se sa thjesht reforma e domosdoshme e arsimit. Reforma e edukimit lidhet edhe me kulturën, lidhet edhe me sportin, lidhet edhe me median publike e padyshim edhe me standardet e komunikimit publik. Edhe për këtë programi ynë për një rilinë shqiptare, duhet detajoj përgjigjet për pikpyetjet e shumta të kësaj sfide komplekse. Në një vend ku shërbimi shëndetësor dhe të gjitha shërbimet e tjera publike janë katandizur në bataqe plot lumë të mbushura me ferrat e korrupsionit, ku qindra mijëra njerëz nuk marrin dot shërbim shëndetësor pa paguar fatura të kripura mbi e nëndë orë, sepse janë pambrojtur nga sigurimet për shkak se janë pa punë, dhe ku asnjë lloj shërbimi tjetër nuk merret dot pandimin e korrupsionit, nuk ka se si krimi të mos gëlojë duke i bukosur poret e organizmit shoqëror. Reforma radikale e shërbimit shëndetësor që u propozohet zgjedhjes shqiptare përmes programit bazë miratuar në kongresin ton 5 nëntorit duhet zbërthehet në programin ton përfundimtar me të gjitha detajet që do të shtjellojnë vizionin e Partisë Socialiste për themelimin e shërbimit shëndetësor kombëtar dhe financimin e tij për llogari të çdo shqiptari njësoj pa dallim, me apo pa punë. Dhe nga ana tjetër, angazhimi ynë për një administrim publik evropian duhet marrë trajtat e një projekti konkret, të prekshëm dhe detajuar për zgjedhësit në programin për një rilinë shqiptare. Lejohemi ta shpreh me bindje besimin se ekspertët e shumtë dhe sot të papunë të forcave të sigurisë publike, si dhe eksperienca shumë e pasur ndërkombëtare në këtë fushë, do na ndihmojnë të mësojmë, kuptojmë dhe përvetësojmë gjithçka na duhet në rrugën e programit tonë. Të jemi të qartë. Programi për një rilinë shqiptare nuk duhet të jetë thjesht një dokument i vizionit dhe i angazhimeve tona të shkruara. Po, më e rëndësishmja, një instrument i fuqishëm i ndryshimit radikal që u premtojmë shqiptarëve në drejtim të sigurisë jetës, pronës, biznesit, mjedisit. Nuk harrova padyshim kalpëzimin e sistemit drejtësisë dhe rënien e gjykatave në gjunjët e krimit dhe të korrupsionit. Por kjo le të mbetet temë vete, e cila i përket në këtë fazë tryezës së shtetit të drejtës, ndërkohë që sot e deri në ditën kur do të na jepet mundësia për të qeverisur, duhet ta themi me zë të lartë. Nëse krimi është mirë organizuar, rritur, forcuar, sofistikuar, në nivellet e veta më të larta, ndërkohë që është përhapur me shpejtësi në nivelin e rrugës, ne do të riorganizojmë, rrisim, forcojmë dhe sofistikojmë në nivelin e dur të gjitha forcat e rendit të sigurisë publike për ta përballur dhe për ta zbrapsur krimin. Krimi sot po përparon në mënyrë frontale dhe përgjigja jonë do të jetë frontale, sepse ne jemi të bindur se vënia e policisë shtetit në kushtet e duhura për të luftuar krimin është një domosdoshmëri jetike, po nuk është gjithçka për ta fituar këtë luftë që po bëhet dita ditës më e egër dhe më e ngatruar. Sjellja antisociale është ushqimi bazë i kriminalitetit. Dhe zbutja e kësaj sjellje deri në eliminimin e pasojave të saj shpartalluese nuk është një mision ekskluziv i policisë dhe i forcave të sigurisë publike.
është një mision shumë më gjerë shoqëror, që qeveria e vendit do ta ndaj me prindrit, me familjet, me mësuesit dhe me pedagogët, me komunitetet dhe me media. Është një mision që fillon nga vetë sjellja e qeverisë, e cila sot, për fatkeq, nuk e lufton, por e motivon me vetë shembullin e saj, sjelljen antisociale të trinjve dhe të dëshpëruarve të shoqërisë sonë. Qeveria duhet të jetë në ballë luftës me krimin. Sot, ajo e ka pranuar e përsinë e krimit dhe është bërë burim inkurajimi për krimin me sjelljen e vetë, krejt pa denjë publike dhe me vendimarrjen e vetë të errët. Me retorikën e shifrave të gënjeshtërta dhe me sulmet barbare ndaj prokurorisë, që nuk kanë rreshtur 6 vjet me radhë, me bashkëpunimin e hapur me kriminalët në fushatën e saj elektorale dhe me gradimin e pinjollëve të krimit në postet drejtuese të policisë. Jo vetëm kaq. Qeveria sot është bërë konkurrente e krimit në perceptimin publik, duke goditur haptas kushtetutën dhe ligjin përmes plumbave të nxjerrë nga pushkët e saj për të vrarë protestues opozitar, përmes pengimit të dhunshëm të hetimeve me fshirje gjurmësh dhe me kërcënime publike ndaj prokurorës përgjithshme, përmes vjedhjeve të hatashme me zë dhe me figurë dhe përmes korruptimit spektakolar të proceseve gjyqësore ku është gjendur në bankën e të akuzuarit nga prokuroria. A nuk është sot, në të njëjtën kohë, e gjithë sjellja dhe komunikimi mizerabël publik i qeverisë edhe një propagandë e hapur dhe e gjatë në favor të krimit dhe të sjelljes antisociale në midisin shoqëror? A nuk e inkurajon qeveria kësisoj krimin në të gjitha nivelet, duke u shndruar ajo vetë në një trup që më shumë gjanë e interesuar për t'i shpërtuar ligjit, se sa për t'imponuar rendin ligjor në Shqipëri? A nuk e bën vetë sjellja anti-ligj dhe anti-shtet e qeverisë krimin më të guximshëm dhe më të suksesshëm në luftën kundër ligjit dhe shtetit? Pa asnjë dyshim po. Ashtu siç nuk ka asnjë dyshim se kur padrejtësia me qëllim fitimi bëhet shtys në vendimet dhe veprimet e qeverisë, çdo i ri i tërhequr prej krimit e ka një shtys fort më shumë për ta sfiduar drejtsinë që mishëron kushtetuta, ligji dhe morali shoqëror. Çdo kriminal dhe bandë kriminale e ka po ashtu një motivim më të madh për të shkuar përpara në rrugën e padrejtësive që shkaktojnë vdekje, plagosje, shpërthime, grabitje, plak të pangushëllueshme në familje njerëzish zakonshëm dhe padyshim në të gjithë bashkësinë tonë. Por dhe çdo polic i thjeshtë e ka kësisoj një justifikim për të tërhequr dhe për të strukur në qoshen e vetë, duke mos nguruar zgjas dorën për bakshishet që natyrshëm i duken krejt normale, krahasuar me përfitimet e mëdha të shefave lartë dhe me pasurimin maramëndës të të mëdhenjve edhe më lartë. Ne angazhohemi të qeverisim ndryshe. Kjo do të thotë se në radhë parë do të sillemi ndryshe me kushtetutën, me institucionet, me opozitën, me qytetarët dhe me komunitetet. Do të sillemi ndryshe me ligjin dhe me drejtsinë, edhe nëse korrupsioni do të prek këdo qoftë ndër përfaqësuesit tanë. Do të sillemi ndryshe pas një dyshim edhe me krimin e me shkaqjet e tij. Kjo është një luftë që sot po e fiton krimi, ndërsa nesër do ta fitoj shteti. Unë e di si fitohet kjo luftë, dhe jam i bindur se ka vetëm një rrugë, të palëkundur kundër krimit, të palëkundur kundër shkaqeve të krimit. Por shqiptarëve nuk do të themi vetëm kaq. Do të themi një për një se çfarë do të bëjmë për ta fituar luftën me krimin. Prandaj është ngritur edhe ky grup pune që duhet dëgjoj sa më shumë ekspert dhe njerëz në gjithë Shqipërinë për të pasur në fund një program plot për rendin dhe për sigurinë publike
e parë si tërësia e kushteve dhe marrëdhënieve që garantojnë jetën, garantojnë pronën, garantojnë biznesin, garantojnë mjedisin. Një program që tjetë pronë e sa më shumë shqiptarëve. Një program që t'i shty shqiptarët drejt një zgjedhje pas një e kujvok, mes shkuarës që sot ka marrë pengë Shqipërinë dhe t'ardhmes që shqiptarët do t'a çlirojnë nga kthedrat e shkuarës duke votuar programin tonë për një lindje shqiptare. Ju uroj sukses në këtë sfidë të vështirë, por absolutisht mundur të programit për një lindje shqiptare mbi sigurinë publike, të cilën do ta garantojmë së bashku, siç do të garantojmë fitoren në luftën me krimin. Faleminderit.